mund mos jetë a edhe kjo, jo tamam, sepse do shtojmë dhe ilaçet që marrin dhe shërbimet mjekësore shëndetësore që nuk kanë luksin t'i marrin në shtet. Shteti të rimburson vetëm një shumë qesharake që shkon 200 lekë të reja të ilaçeve, i rimburson të moshuarit. Të tjerat nuk ja rimburson. Ndërkohë, edhe check-up-in është vendi unikal në botë që në moshën 70 vjeçë ai të thotë nuk mund të bësh check-up free. Ndihesh ke se vim që në këtë moshë pas gjithë këtyre viteve kontribut në Shqipëri ti të përballesh me këtë lloj rrike, me këtë lloj pensioni, me këtë ironinë që bën panosokos. Mund t'ju them një fakt, mund t'ju them një fakt. Un jam ironinë që ja bën qeverisë jo pensionistë. Un jam tamam ajo shtresa mesme që ka marrë rroga të mira gjithkohë, që nga dita që jam punësuar edhe në kohën e sistemit edhe diktatorial dhe tani ka marrë rroga të mira dhe i kam dhënë shtetit çdo muaj të paktën 20 vitet e fundit i kam dhënë 300.000 lekë të vjetra, i kam dhënë për sigurimet shëndetësore. Ndërkohë, pensioni tim tani është 400.000 lekë të vjetra, dhe unë me këtë 400.000 lekë nuk mbuloj dot asnjë sigurim, asnjë shërbim shëndetësor. Ti punon akoma? Unë punoj akoma dhe marr një shumë që shkon ke 500.000 lekë të vjetra. Punoj, do me thënë, nuk punoj për lekët, ajtë sa orët që punoj unë, do me thënë, pjesa tjetër është vulletare, po unë punoj, faleminderit Zot që më ka dhënë një shëndet mirë dhe unë punoj. Pa këtë nevojshme të punosh për të përpalluar të shpenzimet e tua me të ardhurat, apo jo? Absolutisht, edhe prap, ne të dy, burë e gru me punë shumë të mirë, me pensione që unë ke pensioni një pa, rroga e një pastrusi, sa aq është, do me thënë, rroga minimale është 400.000 lek, aq marim ne të 2-800.000 lek, edhe rroga dhe kjo shkon për argjimet që ne bëjmë. Në një jetë shumë të thjeshtë, pa restorante, pa udhëtime, duke kushtyer naftën në maksimum, duke ecur në këmbë gjithkohon në Tiranë, duke shkuar shumë pak në shtëpi që kemi ne duke u ngulur atje, do të thonë kemi kaluar një verë të ngulur në shtëpi, pa shëtitur dhe pa bërë, dhe këtë e kemi vite që e bëjmë, unë kam shëtitur gjithë botën, jo me lekte mija, me lekte punës dhe atyre që naftojnë, do me thënë unë, nga ana tjetër, unë mund të thëmë... Dhe po marim rastin e një, se duhet të pysë dhe panë, pasë po marim rastin e një pensioniste e... Të mirë. Në po flasë e pysuizim 70.000 lekte, 70.000 lekte vjetra. Unë jam, do me thënë, si drejtuese një organizate, kemi në fokus grup moshën e tretë dhe kemi bërë shumë programe, shërbime, ndime në ato, shërbime, ne i quajmë shërbime lëvise, quajmë një mjek një në javë, dy punojse sociale dyre në javë, dhe një infermjere një në javë, ke zakonisht ke gratë vetëmuar, duke pas prioritet grupet e grave të moshës e tretë, që për arsye, ose se janë martuar, ose fëmijët si kanë, si kanë emigracion, se këtu dalim edhe një tem tjetër shumë të prekshme, sepse mendojmë ne që Shumica e të moshuave duar dhe syti kanë tek fëmijët. Fëmijët janë në emigracion. Emigracioni nuk është më si 25 vjetë për para, është shumë e vështirë. Evropa ka shkuar dhe ajo në krizat e saja. Si bëhet se vi me ata që nuk kanë fëmija, po... Ato që, do me të marin, a e kuptoni, marin një pension 150.000 lek, 130.000 lek vjetra. Nuk kanë mundësia që ngordhin, moj, ngordhin. Munda themi, dhe ky është, do me thënë, absurdi i një shteti që jo vetëm i ka pështyr, i ka denigruar, i ka masakruar, i ka ignoruar të moshuarit. Me plot gojën, po të themi, që i ka poshtëruar deri në palc, sepse vitin e shkuar në parlamentin ton 100 deputet gritën kartonat për të rritur rrogat e tyre 200%. Dhe tani, me një zhurmë që filloi që vjetë, që do rritet pensioni që faktikisht kjo, po nuk është rritje, kjo është gjoja, është indeks, rritje me indeksimin. Po edhe kjo së rritje është. Po nuk është rritje, sepse, më falë, pa në soli bukën, unë po të themë, një qeshim, shkojmë blejmë bukë, buka zvoglojnë dita ditës, dhe askush nuk fletë për peshën, për kontrolin, sepse aktualisht... Një, dhe shpimet e shpurtës janë rritur edhe nafta e tjere tjere. Një miku im shkojnë një kasrot këngtari, tusha, shkojnë një tali dhe po më thonde në Kalabri, hyra në Konad me 70 euro, busha karocën me ushqime, plot, me 50.000 lek, në marketet tona nuk blen absolutisht asgjë.